Nëse, mi thonë drejtë, nuk kesh qaq që adim parashiku si me ditë që espresso në ka pikë datë. Ose në fakt, smunin e ka pikë datë. Nëse i thot smun njeri, ky po kupke, pe bëjke, apo den. Qëto s'kom ditë, fort e kom palua. S'di pse si dhash sun është me këcy për katit 15. No, që kjo është fure, se nuk jam kriminal. Ora, no, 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 no. Ju e patë edhe një emocion të Lumka. Ai nuk është emocion, nuk e fake, ke loje jemja, se për ndryshe veç më knaq ke zemra që kishë dështu të ta lume, në lumenka, që ti thot luçka dje. Se Lumka sa ma pak me pas kontakte me mashkuj, burra, sidomos, unë e nina për veti ma burr. Hey. Sa problem? Po ku për mu? Që sa është mëre që kështu? Pasha Allahin mendova që është skulptur. Wow, gjallë mëre ku ka konë kë, ku me rufë që ka vdek.